për drejt, do të zhvilloj tani një bisedë drejt për së drejti me presidentin e Institutit Pashko, zotin Perzogaj. Zoti Zogaj, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Do doja që të flisnim dhe ta nisim bisedën e ditës së sotme në fakt me rezultatin e zgjedhjeve të 14 majit, një fitore e thellë kjo e Partisë Socialiste në pjesën më të madhe të vendit edhe në shumicën e bashkive në mbarvendin. Si e lexuat ju këtë rezultat pikë parë? Si e lexova unë? Të them të drejtën, një gjë përgjithsisht e pritshme. Jo një fitore ka që thellë sa kjo që arriti Partia Socialiste, për rrjedhim jo një humje ka që të thellë sa ajo që shënoi opozita, pikëspari opozita e madhe që hyri në zgjedhje dhe me objektivin për të fituar, por edhe opozita më e vogël që ishte Partia Demokratike, e cila hyri në zgjedhje me një objektiv më modest për të mbijetuar, për të dalë gjallë. Në i farmyri arriti këti objektivi, por mund kishte pas një performancë më të mirë edhe kjo opozit. Pra, një gjë që pritej, por edhe më keqë se sa pritej, mund të them. Ndërkohë, zoti Berisha e ka quajtur këtë proces zgjedhor si një farsë elektorale, teksa nuk i ka njohur këto zgjedhje, dhe po ashtu kemi patur edhe dorëheqjen e zotit Ali Beaj. Keni një koment për këto dy qëndrime? Të kundër ta duken në pamje të parë. Zoti Ali Bej ka dhënë dorëheqjen sepse pikë pari ai ishte një kryetar i komanduar, jo i zgjedhur me votë, kishte një lloj mandati, nuk e di, ishte shkruar zezbit bardh, por pak a shumë si një marrëveshje që do ta drejtonte partinë deri në zgjedhje. Kjo është një arsye. Një arsye tjetër është nevoja që ndjente ai për të relaksuar pak ambientin mjedisin politik aty, sepse gjatë fushatës u vënë re qëndrime të ndryshme të drejtuesve të kësaj partie, të deputetëve të kësaj partie, u vënë re një lloj hallakatje, shpërndarje, pasiviteti nga një numër jo i vogël deputetësh dhe drejtuesve të kësaj partie. Në farë mënyre, barra e fushatës sera pothuajse e gjitha mbi supet e Engeled Ali Bejt, të shtabit të tij elektoral, të kandidatit të Partisë Demokratike për Tiranën, zotit Bejko, dhe disa kandidatëve në pak bashki të Shqipërisë. Dhe duket se në këtë moment, zoti Ali Bejt ka dashur që t'jap edhe një mesazh, por edhe të krijojë, si më thënë, një mjedis tjetër më afruës për njerëzit që kanë qëndruar larg fushatës për arsyet e tyre. Mendoj se dorëheqja e tij vlente në këtë aspekt për të shërbyer kohezionin e Partisë Demokratike. Ishte një qëndrim që në thep shpreh një raport tjetër me politike, një qasje tjetër ndaj politikës. Ky është një politikan i ri, i cili e shikon politikën si një shërbim, por nuk e shikon si një gjë pas të cilës duhet kapësh me thonjë me dhëmbë, të mos e lëshosh kurrë sikur përmbyset qielli. Ai është prapa aty, është nën kryetari i Partisë Demokratike, me siguri në të ardhmen do jetë i përfshirë në gjitha betejat e Partisë Demokratike. Ky është leximi që kam për dorëheqjen e Ali Bejt. Pra, thelpsisht për të relaksuar mjedisin politik në Partinë Demokratike që u cënua disi në këtë fushat. Sa i takon qëndrimit të zotit Berisha, sigurisht që zgjedhjet, si që kemi theksuar dhe në intervistën e kaluar, kanë ricikluar shumë prej dukurive që sillen në spiralën e manipulimeve zgjedhore në Shqipëri. Pra dhe këto zgjedhje ishin të infektuara me këto dukuri. Por këtu tani gjithë problemi është se duhen sjell prova, sepse opozita prandaj është aty që të grumulloj provat, mbledh provat, denoncoj provat dhe të ankimoj. Ekzistojnë institucionet e ankimimit. Ankimimi është edhe prova, si thush, e vërtetësisë
se denoncimit, sepse kur bën një ankimim, në ankimim duhet shkruash provën, datën, vendin, emrin, dhe kjo e bën të besueshme. Kurse vërsimi i zgjedhjeve me perceptim nuk ka jehon, nuk do kishte jehon. Nga natyra, opozitat në Shqipëri gjithmonë e kanë zakon që mos e njohim rezultatin e humbjeve, dhe kjo ka bërë që edhe kur vërtet, si me thënë, humbja, manipulimet janë kaq të mëdha sa mos mund të njihen zgjedhjet, të mos besohen shumë, si në atë prallën me ujkun. Kështu që këtu del në plan të parë, del, si thuash, grumullimi i prova, ankimimi, ezaurimi një ankimimeve në rrugë zyrtare dhe pranë institucioneve ndërkombëtare të vëzhgimit. Në fund fundit, vëzhguesit ndërkombëtar që janë pranuar ngelen vëzhguesit më të paanshëm, ata i certifikojnë zgjedhjet. Edhe zgjedhjet e vitit 2021, ata i kanë vëzhguar dhe kanë lënë të shkruar në zezmi të bardhë shumë problematika që prodhuan ato zgjedhje. Kështu që duhet të kontribuar që në raportin përfundimtar të OSBE-ut hirit të gjenë shprehje dhe këto gjetit e opozitës. Por para se me shku tek raporti ndërkombëtarëve, duhet që të depozitohen në institucionet e ankimimit. Shqipëria e ka këto institucione, publiku ka nevojë të njohë këto prova. Duhet të kujtojë të sjellë në kujtesë një përvojë të vitit 2001. Opozita arriti të fitonte, si thonë, në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare opinionin e saj në lidhje me manipulimin e zgjedhjeve në atë vit, përmes provave që mblodhi. Pra të gjithë njerëzit e Partisë Demokratike në atë kohë grumbulluan prova konkrete. Është ky e fenomeni i shpërndarjes votuesve. Kjo është thjesht për të evidentu, për të verifiku. Sa është përqindja e njerëzve që u është ndryruar vend votimi ose i është dërguar shumë larg dhe kjo ka ndikuar që mos votojnë. Kjo nuk mund të jetë kështu si një konsiderat e përgjithshme. Ndaj them që manipulimet nuk mund të shërbejnë pa fundësisht për të fshehtë dështimin. Kjo e fut historinë e opozitës në qorë sokak, e le tërë kohën në një spirale dështimi, pas dështimi, dështim pas dështimi. Kështu që manipulimet duhen ankimuar, denoncuar, po duhet në parë dhe arsyet e thella që kanë prodhuar këtë rezultat kaq të pashembull të opozitës në tërsi, dhe sidomos të opozitës madhe, të drejtuar nga Zoti Berisha. E pati u qëndrimin e dy eksponentëve të rëndësishëm politikë si Zotit Berisha dhe po ashtu edhe Zotit Meta, një qëndrim i that në duke të parë, ndoshta janë të kënaqur me postin që kanë si pjesë e opozitës shqiptare, mjafton kaq? Me këto daljet publike ose dhe takimet në një seli mes dy eksponentëve të rëndësishëm? Ata janë dy politikanët që, si thuash, e mishërojnë këtë koalicion. Nuk e kuptova mirë pyetjen, të them drejtën, kërkojnë ndjes. Jo, si e lexuat ju këtë qëndrimin e Zotit Berisha dhe po ashtu edhe të Zotit Meta, që në pamje të parë u duk një qëndrim shumë i thatë, duke e krahasuar me një rezultat shumë të thellë të fitores Partisë Socialiste në këto zgjedhje, pra me një humbje shumë të thellë të Partisë Demokratike, mjafton vetëm këto qëndrimet që kemi parë të dy eksponentëve të rëndësishëm, si Zotit Berisha dhe Zotit Meta? Jo, absolutisht, duhet një analizë shumë e thellë. Kjo është një humbje e pa shembull. Partia, ky grupim, kjo aleancë dhe grupi i rithemelimit, ka humbur duke pas pothuajse mbështetjen e plot në shumicën e bashkive dhe të Partisë Demokratike Zyrtare. Nuk duhet të harrojmë këtë. Partia Demokratike Zyrtare ka konkuruar në pak bashki.
Në pjesën ku s'ka konkuruar, haptazi, në nivel lokal, degët e Partisë Demokratike Zyrtare kanë mbështetur kandidatët e Foltorës, kandidatët e grupit rithemelimit. Megjithatë, humbja është thellë, është e pa shembull, siç e thash, ka humbur bastionet, ka humbur të gjitha bashkitë e mëdha, ka humbur pothuajse të gjitha bashkitë e mesme me përjashtim të Kavajës, në një tjetër humbet ndërmend tani në një bashki e mesme që mund të konsiderohet e mesme. Pra, këtu nuk ke çfarë thuash. Kjo është një rezultat që në çdo vend të botës, domethënë, do të diktonte këto eksponentë të rëndësishëm politik si zoti Berisha. Do diktonte dorëheqje çfarë shqetësonte, ato të shqetësuar mund të jenë, por kështu është rregulli i politikës. Sepse bilanci ose rezultati i zgjedhjeve matët ose vlerësohet në raport me objektivin me cilin ke hyrë në zgjedhje. Kjo është matja që i bëhet rezultati zgjedhor. Ju thoni që zoti Berisha duhet t'i jap dorëheqje në rastin konkret, se ai nuk ka folur për dorëheqje në të gjitha daljet publike, ka folur për vot besim. Po si që ai le të bëjë që të doje, sepse se unë kam një specifik në këtë intervjistë dhe në që jap, sepse jam i afishuar në mbështetit të grupit Partisë Demokratike Zyrtare, pra nuk jam pjesë e rithemelimit, dhe u takon figurave politike në partinë në grupin e rithemelimit që të arsytojnë, gjykojnë dhe të kërkojnë çfarë mendojnë ata se mund t'i kërkojnë Sali Berishës dhe Ilir Metës, pjesa e Partisë Lirisë. Por unë po referoj këtu standardet e sjelljes politike, dhe standardet e sjelljes politike janë të tilla që kur një parti humbet zgjedhjet të cilat ka premtuar se do t'i fitojë, se të bijmë dakord me atë që thash pak më parë, që rezultati matet në raport me objektivin. Objektivi i tyre ishte objektivi i fitores, bile edhe aleancës prandaj avun emrin bashkimi për fitoren, dhe shumë njerëz kanë, edhe demokratë, janë bashkuar me grupin i rithemelimit për të fituar, sepse fitoria është një motivim i madh në politikë. Nuk, jo vetëm së fituan, por kanë humbur shumë, dhe kanë dalë më keqë se sa pritej dilin. Në këtë sens, unë them që licit këtë gjë thonë, që ti mund të rish, të kapësh me thonjë, me dhëmë, edhe mund të vetë emrohësh si opozitari përjetëshëm, po këtu njerëzit opozita, në thelë, ekziston për të sfiduar shumicën edhe për të fitu zgjedhjet. Por se që do bëjnë ato, ata e din vetë. Është zgjidhja, zoti Zogaj, vot besimi dhe si do të mund të procedohej për bashkimin e Partisë Demokratike? Ka një formulë, cila do të ishte ajo në rasti konkret? Vot besimin ata e kanë të parashikuar në statutin e ri që kanë bërë. Dhe besoj se do të ndërmarë vot besimin Berisha, sepse këte e deklaroj dhe vetë. Kurse sa i takon të ardhmës, që pysni ju. Unë duat përsëris pikpamin time, shof dy rrugë. Njëra është kjo. Zoti Berisha mba një qëndrim, a i vetë si person, nuk kap se pyet majtas djathës e lartë e poshtë, mba një qëndrim për këte rezultat zgjedhore, tërhiqet nga drejtimi i grupit rithemelimit, tërhiqja ti qonë në zhdukjen e vijes ndarëse që ka sjellë këte situatë, vijë ndarëse cila ka lënë rrëth 105.000 votus, po themë, demokratë
në krahun tjetër dhe 200 sami që mungojnë dhe të cilët gjithashtu reflektojnë në abstenimin e tyre këtë vijnë ndarse se po të mos ishte vija ndarse ata janë tetur për të fituar, do kishin shku me atë që premton fitoren. Kjo krijon mundësi, dhe në qëse kjo ndodh, do krijon të konditat për një riorganizim partisë demokratike me një statut të ri, me zgjedhje të reja, me një kongres gjithë përfshirës për bashkus, me një ekip të ri drejtues që i hap rrugë një perspektive të re të fitores edhe të orientimit pa bishta, pa ekuivoke drejt perëndimit. Kjo është një formulë, por sigurisht që duke ndjekur qëndrimet dhe deklaratat e zotit Berisha duket surreale, dhe më thënë, sepse varet prej ti dhe prej atyre që janë atje në grupin e rithemelimit, nuk varet prej tjerve. Rruga dytë që e shofë si ma realiste unë është që të trija partit kryesore të opozitës, ose grupimet përqyri, rithemelimi, partia demokratike, poli liris, dhe partit tjera më të vogla opozitare që kanë qenë pranishme edhe në këto zgjedhje, kanë marrë vota, të bjen dakord për ekzistencën apo për bashkëveprimin si opozit plurale, pluraliste, plurale. Pra, se cila për këtyre partive apo grupeve riorganizohet, reformohet dhe punon për gjatë tyre 2 vjetëve dhe në 2025-ën për të rritur me atë fashë elektorale që i shkon pas, që i përshtatë. Se cila ka një mundësi për të rritur me ata grupe shoqërore me njerëz që ndihen me afër tyre. Dhe duke u rritur se cila, dhe duke pushuar luftën e egër me njëra tjetërën, pra duke zëvendësuar luftën e egër për zhdukje reciproke me një rivalitet të shëndetshëm, brenda një kornize etike të rivalitetit dhe të bashkëtesës, të shkohet drejt zgjedhjeve me një ide që të dilet në zgjedhje me një koalicion mes tyre. Pra, këto partit bëjnë koalicion zgjedhor, të rritën veç e veç, bëjnë koalicion zgjedhor. Si që është shembulli i Italisë, ku 4 parti opozitare, se cila, si përën, në korsin e vetë, me emrin e vetë, se cila e me vetësishme, bën koalicion dhe fitun zgjedhjet, dhe qeverisin së bashku sot, dhe kanë shumicën në parlamentin italian. Ky është një shembull që mund të ndiqet edhe në Shqipëri. Dhe mund të sillte diçka, mund të prodhonte diçka. Këto janë dy rrugët që shohun. Po, e fundit pyetje, nuk kemi shumë kohë në dispozicion, zoti Zogaj, një akuzat shumë ta ka hedhur opozita se janë bler këto zgjedhje farse elektorale, e ripërsërisë edhe njëherë deklaratën e zotit Berisha, po nuk shohim se ka ndonjë shqetësim të madh nga ana e opozitës dhe zotit Berisha në rastin konkret që të ketë protesta apo revolta ndaj asaj çka ndodhi sipas opozitës në 14 maj. Po, për fatë keqë se janë akuzë në nivel retorik dhe është konsumu shumë retorika në Shqipëri. Ka 30 vjetë po thujse që konsumohet pa mëshirëshëm kjo loj retorike, kjo loj qëndrimi që është bërë rutinë dhe prana e thashë që tani edhe kur ka manipulime ekstreme nga që është folë, stërfolë, folë, stërfolë dhe ka shumë pak, më pak veprime se sa fjalë, ka hyrë në rutinë, dhe më thëmë, kjo lojë ligjërimi. Por e përsëris dhe njëherë, unë nuk i mohoj manipulimet në mënyrë absolute, unë jam përballur vetë me manipulimet, dhe kur kam qenë aktor në fushën e zgjedhjeve, besoj se kam qenë në pararojës, më thëmë, të denoncimit konkret të manipulimeve zgjedhore. Dhe këtu duhet konkretësi, duhet konkretizohen,
disa prova s'paku, kështu motivohet dhe publiku, sepse ju thonim, pse nuk fillojnë protesta, ata mund fillojnë në një tarpe, për në qo se publiku nuk publiku nuk i faktohet me prova. Nuk beson dhe e kupton se kjo është një retorik, është një lojë, dhe me thëmë për të justifikuar humbjen. Dhe numri i njerëzve që do shkojnë në për protestën dhe jetë më i vogël. Dhe në të ardhmen, opozita do zvoglohet akoma më shumë, se duket shumë kështu, më thëmë, e rëndë kjo që po thëmë, po kështu i kemi thënë gjërat edhe për para se të vinim të kjo rezultat. Që se s'ka reflektim për arsyet e humbjes që lidhen me vetë opozitën. Atëherë vetëm më keq do shkoje. Kështu që dakord, lufta, betejë për kundër manipulimeve, por paralelisht edhe analiza thella realiste duke pat vërtetën sy dhe e vërtetën gjithë e dim këtu, po s'duan më tregu. Domethënë gjithë bëjnë sikur s'shohin. Edhe gjithë kanë rënë këtë sindromën e prallës së mbretit Lakuriç, që vetëm një fëmijë thriste, ore mbretja Lakuriç, gjithë hiqeshin sikur s'është Lakuriç mbreti. E keni parasysh edhe prallën e Andersenit. Të dhe gjithë këtu për nëzja do, të rriturit e prallës Andersenit. E dinë se si është e vërteta, e dinë se që ndodhë këtu, edhe i vinë rrotë, të kërkojnë të shpjegojnë rezultatin e zgjedhjeve të 14 majt me historitë para 10 vjetëve, 15 vjetëve, rezultatin e këtyre zgjedhjeve e shpjegojnë historitë e këtyre 12-16 muajve, kaq, është shkurt kjo gjë, është e qartë. Dakor. Për këtë do që do në ta kuptoje. Faleminderit shumë, zoti Zogaj, nuk kemi shumë hapësirë televizive, do doja të avionin bisedën, po e pa mundur, kënaqësi gjithmonë t'ju kem drejt për së drejtin. Ja, faleminderit shumë. Kemi ardhur në fund të rubrikës opinion, edhe në ditën e sotme, vjen e qëndroni me News 24.